Çka dihet për Rasulit alayhi salam është se ai e ka përzi mjaltën me ujë, edhe e ka përzi aq përderisa është bërë për të pirë. Kjo është ajo që kena thënë. Mirë po, sa i përket formës që ka arë shumë si pyetje për juve se sa sasi mjaltë dhe sa sasi ujë duhet qenë për të përzirë, kjo është një pyetje që nuk mujna mu përgjegj për jasana që ka thonë Rasuli alayhi salam. Në veç po e tregoj ato që ka musliman në shumicën e rasteve e bajnë. Do më thanë, e vendos mjaltën me një gotë, për shama një lukë mjaltë, edhe une, do më thanë, vepraj kështu, e mushi me një sasi të ujtë, edhe e la me jetë deri në 15 minuta, për shama, e qëtë para se mja njësë me falë sabahin, edhe masi të falë sabahin, shkon e përzin. Do më thanë, kështu e lanë 10-15 minuta, edhe pretë, po shkak se në qofë se fillon tani me përzin, nuk përzijet shumë letë. Mirë po, mas 10-15 minuta, përzijet shumë letë. Tash pelam 10-15 minuta, tash i në këthy mas 10-15 minuta, edhe provojna me përzijet. Dhe ma në shef përzijet shumë alet, është shumë alet për më përzijet, edhe po përbësoj e përzijet shumë a shpejt. A duhet me prit pak ko? Nuk duhet, ti më nëshme fillu me njerë me përzijet, kë përzijet, vetëm se duhet pak ma shumë ko. Kështu unë e mbushi veç pak uj, përshka kësë është malet me përzijet, mi po këti ki mundësi me mush edhe, sa si tujtë sa të dënë prej fillimit, ka mundësi me mush edhe plat nëse dëshëram për fillimit. Tani që tujtë sa të dënë edhe e përzin edhe pak, edhe kështu është i gatshëm me pi. Kjo është ajo që unë baj, a ka bo kështu Rasuli alayhi salam, wallahu alam, do më thënë, ajo që dihet për Rasulit alayhi salam, është se ajo ka pi me altën, do më thënë, ka përzi me uj, edhe uj jo të nëzit, uj dvakt, do më thënë, as shumë të ftaft jo, po as shumë të nëzit jo, uj mesatar, uj që pim. Kjo është ajo që dihet për Rasulit alayhi salam. Ka thonë Allahu azza wa jall fihi shifaun linnas, mjalt është shërimi për njerëzit. E lusëm Allahun azza wa jall që me ba shërus mjaltin për krejt muslimant. E lusëm Allahun azza wa jall që mi u ba dobi besimtarve. E lusëm Allahun azza wa jall me na falë në ata që gabojnë për fjalëve tona. Elusum Allahun azza wa jalla na bo prej muslimanëve të mirë. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.